Turizmi kulturor dhe arkeologjik në Durrës bazohet më së shumti te turistët e huaj, por nuk mungojnë as ata vendas. Situata e krijuar nga koronavirusi ka prekur edhe këtë sektor, duke ulur ndjeshëm edhe numrin e përgjithshëm të vizitorëve në Muzeun Arkeologjik dhe në Amfiteatër. Drejtori I Qendrës Muzeore të qytetit Bregdetar, Alvan Ramohitaj, shprehet se vitin e kaluar kishte rreth 40.000 vizitorë, ndërsa këtë vit shifra nuk e kalon numrin 2.000. Duke mos arritur as në 5.000 vizitorë, aq sa ishte edhe numri I biletave falas që u dorëzuan operatorëve turistik në fillim të muajit maj nga Ministria e Kulturës. Ky vit nuk ka qenë dash vit I mbarë, le të themi, për arsye të vetë kushteve të cilat ne kaluam, duke filluar që nga vjet nga periudha që ra tërmeti, pastaj më pas filloi dhe pandemia, kështu që vizitat dhe vizitorët këtë vit në Muzeun Arkeologjik dhe në Amfiteatër kanë qenë të pakët. Duke krahasuar dhe me vitin e mëparshëm, numri ka qenë shumë I ulët dhe për këtë arsye nuk kemi pasur edhe të ardhurat, por edhe vizitorët shumë të në sitet tona arkeologjike. Vjet kemi pasur rreth 44.000 vizitues. Këtë vit nuk e ka kaluar 2.000 vizitorë në Muzeun Arkeologjik dhe në Amfiteatër. Edhe pse u bë një marrëveshje që ishte një marrëveshje shumë e mirë që bën Ministria e Kulturës me Bashkinë, të cilët bën një marrëveshje ku ofruan 5.000 bileta falas dhe I dhanë mundësi operatorëve turistik për ata turistë të cilët vinin të vizitonin falas dhe pas një shpenzim Amfiteatrin e Muzeun Arkeologjik. Pati, nuk është nuk pati, por pati një numër shumë të vogël edhe të këtyre vizitorëve të cilin pa vizituan. Domethënë është një mungesë të cilën ne ka vuajtur jo vetëm si dhe ekologjike, por ka vuajtur edhe gjithë industria turizmit në qytetin tonë bregdetar. Edhe tërmeti 26 nëntorit 2019 dëmtoi disa site arkeologjike ku do të nisin investimet për restaurimin e tyre. Drejtuesi Ramohitaj liston monumentet ku do të ndërhyet, duke filluar nga Muzeu Arkeologjik, pa në shkaluar as murin e kalas. Monumentet u dëmtuan gjatë tërmetit 26 nëndorit, si që keni parë edhe në përmjet medjeve, javën e kaluar në Muzeun Arkeologjik, ditën e trashëgimis kulturore me datë 29 shtator, në këto ambjente u firmos edhe një marveshë shumë e mirë e cila ishte në vlerën e 50 milion eurosh për sitet arkeologjike në gjithë Shqipërinë. Por, ku një pjesë e madhe e këtyre fondet të cilat do të vinë nga Bashkimi Evropian për sitet arkeologjike, përfiton edhe qyteti jonë I Durrësit, pasi që edhe më I dëmtuari. Sigurisht do kemi ndërhyrje këtu në muze, pasi edhe muzeu u dëmtua, do kemi përfundimin të katit të parë dhe të katit dytë të muzeut, pasi kemi të vizitueshëm për momentin vetëm katin për dhe, do të kemi të amfiteatrit, ndërhyrje gjithashtu do kemi në kullën C, e cila deri tani I është bërë faza e parë, faza e ruajtjes dhe e dëmtimeve të cilat pësoj, por që të mos vazhdojnë më te dëmtimit, pasi është e gjithë kulla e rezikuar, u mbarua faza parë, do të ketë faza tjera për I konstruksionin e saj, do të kemi hamamin e Durrësit, do kemi pjesë të murit të cilat janë dëmtuara, edhe të ndryshimet të disa objekte tjera të cilat janë dëmtuar, por edhe të rijetëzohen edhe pse nuk janë dëmtuar nga tërmeti I 26 nëntorit të vitit të shkuar. Në Muzeun Arkeologjik në Durrës ekspozohen objekte arkeologjik të prehistorisë, periudhës arkaike dhe të antikitetit, por pavarësisht kësaj, interesi për vlerat kulturore dhe asetet e trashëgimisë është ulur ndjeshëm për shkak të pandemisë.